Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili është Rezzak, i cili njërë nga emrat e tij është Rezzak, se ai çon rrezik. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na e kalon çdo sen në këtë tokë në dispozicion dhe të lehtë, vetëm e vetëm për na ta pas lehtë me fituar rrezikun. Për këtë shkak thotë Allahu Azza wa Jall, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibha wa kulu min rizqi. Allahu është ai i cili tokën juve ua kalon të përshtatshme të lehtë. Famshu fi manakibha, dhe hecni mbi ta, wa kulu min rizqi, dhe hani nga rizku i cili është mbi tokë. Ti vetë dush me hec e rizkun e ki gati. Por përmendi meselen e rizkut në veçanti për një mentalitet të ri. Mentalitet të ri, shqiptar, i cili ma qënë madhin sikur se me qeni e menit në kone pengamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët je menas, kishin pas qef me thonë shpesh, na imi nga ata që i nga mbështet në Allah, e kanë net me durt në gjepa. Diri sa sahabët, të gjithë më rend i kanë qortua ata, kanë thonë ju jeni dembela, ju nuk jeni mutawakkilin, nuk jeni nga ata që i mbështet në Allah. Do të flas për dembellukun të tërit. Papunësia të tërit. Nuk në ështu papunësia, në janë ështu papunëshat. Se pun po ka shqyrë Zotit, i darë rëzk po ka shqyrë Zotit, dhe besoni, ankesat nga punë dhënsit, nga vëzrit e tonë, që kanë dërmare dhe kanë punëtorë, ankesat për punëtorët janë jashtë zakonisht të mëdha. Kemi ardhur me një zaman që i riu i cili bar telefon 200, 300, 500 euro në xhepin e tij, s'po ka hesab me punu për 200, 300 euro. Se aqet matematika kur e këshir telefonin, thot një kaqore send, një muj me punu në përket, s'po ka hesab. E hesabin që ka aj, hesabin e ka, do të flasin gjuhën e gazibabës, më mirë i del mu klosharit në qajtore se sa me punu për 200 euro. Më mirë po i vjen me adhon dikush një qaj sadaka 10 dinar se sa aj me dol me punu zotnia për 200 euro. Kloshar lëki s'ka brina. Po vlezër, kështu njeri bot kloshar. Kështu njeri hum burnin e ti. Kështu njeri prish rendin e jetës e ti. Dhe kështu njeri fiton në gjunahe. Duke i pas gjithat mirat e Zotit, a i nuk punon. E arsjetot se papunësia e madhe, se qeverit e pushtet në bajtësit, nuk japin hapsir për punë. Ajo është një problem në veti, po. Por besoni që për atë punëtorin gjder ka punë. Për atë punëtorin gjder ka mundësi me siguru eksistencin e ti me duart e ti, o vlezër. Por puna ose ne janë shtu pa punë shatë, dhe arsjetimet i gjojnë si dush dhe në forma që ti habites dhe mahnitesh. Thot Muhamedi s.a.s. Khairukum me nje kulumin kesbi jedihi. Thot më i miri për ju është ai cili han nga duke fitu riskun me durët e tia. Kjo është më i miri për ju, i cili riskun i darën që e qonë shpinë e vetë e fiton me durët e veta, i përlin durët e veta, i djerëson durët e veta, i lodhë durët e veta. Kjo është më i miri. E formën si i lodhë dhe djerëson durët është format ndryshme. Dikush me laps e dikush me kaci. Ama dush me djerësu dorën, a me laps, a me kaci, dush me djerësu dorën. Sepse në gjitha formët, dora lodhët dhe djerësohët. Pytë në ato që punojnë me laps, çfarë lodhë e shkanë. Dhe pytë një ato që përnin me kaci, qëfar lodhje shkanë? Dytë lodhën o vlezën formën e vetë. Ama rëskun e qojnë me durë të veta, në shtëpit e veta, dhe dalin në tokë e lidhin, e lipin. Allahu a ka që rëskin gjdo kujtë. Ama neve Allahu në ordnon, femë shu, hecni thot, urdhën kini me hecë mbi tokë, vë kullu më rëski, edhe hecni dhe hani nga rësku që Allahu va kalon juve në tokë. Ama pa hecë, tu njëtë kom kryqën me durët në gjepë, s'ka punë vëllezër. Nuk ka risk vëllezër. Por se ka dembeli, por se ka haramlëk. Thot Omeri radhiyallahu anhu, thot hadhil eidi khuliqat lil amal,
Thot këto dur Allahu e ka kriju për punë. Illam të stamel fil khajrat, fesat të stamel fil dhunu. Thot nëse nuk përdorën këto dur, me punun hajrë diçka, dhe një punë dobishme, kanë mu shfridzu për harame, për gjunahe. Dhe kështu vëzër ndodhin problemet, kështu ndodhin fatkecit, kështu në aprishën trit duke ndejt badjavgji. Duke ndejt badjavgji, duke usil rrugve, tu pas plot pun, tu pas plot hapsiri me punu, por se zotnive, si u del në matematika me punu për 200 euro. A matematika me ndejt, pas një bonk në gjep, ma mirë vudel. Me prit kushka me i ka me adhon një qaj, ma e sap ka. E me prit kushka me apu prun zeqatin dhe sadakan, ma i mirë po i dil ka këti. A dini që ka thotë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, La te hillu sadakatu liganijen wala merijen se uj. Thot nuk lejot me adhon sadakan. Nuk lejot me adhon sadakan. E as zeqatin që sin në hesap. Të pasurit pasanikit wala li merijen se uj. E as ati që ka mundësi me punu e është i shëndosh. Së lejot me adhon ati sadaka. Ati të me adhon një kacin dorë me dolë me punuaj. E jo sadaka mi dhonë. Me parët e sadakas, shko blej një kacin e epjen e të punoje. Atër ki inë se vapë. Mos jep sadakas e e prish. E ban hajlaz, e ban dembel, e ban haram me parën ton dhe halal që i ki fitu. Kështu prishën rinia jonë, e na bon harama. E na bon njerës dhe të rinë që kanë shumë men të hiqë punë. Që theke një agjiva brameti pas shpirti, së kjo unë jam shumë i menqëm, ama shkolla së më ka hecë. Në jam bo shumë që si të menqëm, që s'ju ka hecë shkolla asë kacija ndorë. E asë punë asë ju hecë. O vëzër, shumë gjatë jam mendua me thonë këta mos me thonë, por dini fort mirë, një proces jatë zakonisht i rezikë shumë është duke u zhvillu, me apo pa vedin tonë. Jemi duke prish rinin ton, duke mos i këshilu që ata të marin punën seriosisht dhe të mbajnë vendet punës, të punojnë me gjdo kusht dhe gjdo punëtori i mirë, të këpundhën si vetë ka pesh, vallahi billahi, nuk ka pundhënës, i cili kur e shë punëtorin e mirë dhe dalum, i cili nuk jashton dhe hip rogën, nuk ka. Ata dini fort mirë, nas paku që jemi këtu, vallaj billahi, se cili prej nesh, me një kuti dvojeve me dalë në pazar, do të fiton një dalën e ditës. Vallaj billahi, që ati në rurën e pazarit që ndronë, 3 orë, 4 orë, në ditë shkojt punoje, do të aqonë në shtëpin e ti, 500 dinash i 1000 dinash. A mas po kimi e sapna me punu. Vallaj, shumë, to po i tha me qërim po bëj bejnë Allah. Shumë pëndënës, kur kërkojmë punëtorë, shkon punon të etor e nakësham jelen punët shumë rranë. Ky zotnia që është bo zotni, më sara se këtë punën tonë dhe treherë ma shumë se ti e ka punu, që me mri mu bo zotni. E ti dush njerë si a i me fillu me punu, e me ardhë dita mu bo dhe ti diçka. E pa fillu, pa u dirësu dhe lovë, s'ka bereqet, dhe s'ka përparim, dhe s'ka zhvillim. Por se dini fort mirë, se a i cilë e zgjatë dorën dhe kërkonë, thot Muhamedi s.a.s. do të rinjallët në ditin e gjykimit, do të del për Allahot, në ftyrën e ti s'ka me pas, asë një copë mishi. Ka me doli minën i nënçmum pa ftyrë, pse ka zgjatë dorën me nevoj e pa nevoj. To e pas dorën e shnosh dhe të lëvishme, mos e zgatë, por se ka pe punën dhe puno. E juve familjarve, babalarve, gurbetqarve, ju qëjmë selam, hajlazave dhe dembelave, mos ju ndimoni. Nëse e ki një ajlas dëmbel, një papun shë shpijën tënde, bleja një kërë në dënë në të punon taksi, bleja një tezë në dënë në të shqitë në pazar, epja një kacit mirë në dënë në të punon, që liki zgjedhja me bisht tonës, që mësë të sejtë mirë të punoje. A me mësë je pare badjavgjës, se kimi logari se aj, një si papun shko me bu problemet, për qatë dalin tri dhe rehen, dalin dhe shkojnë lujnë bastore sportive se badjavgje e veç mend qëtë e veç analiza di me bo e tu bo palavra me palavra gjin do të rokën dhe ashtu vim problemet balu mundoha mi shku për okolla shumë herë një gjerata ku në full për rëndësin dhe vlerën e punës
Ama, u dash pak ma drejt me fol, sepse këto trit kanë me na u prish dhe kina me va po shirin e të ardhmen. Dije fort mirë, se ma krenarje në du një dhe në ahiret, dalë shpunojsh për 100 euro. Ama ta fitojsh me djerës, se za tri shpijen ton dhe dikush 100 euro me ditën sadaka. Mirë për atë, që ta dha sadakajnë, e 10 herë mirë për ti që e morat sadaka, duke mos e meritu, sepse e sak salem, Allah t'ka dhonë mend, t'ka dhonë shnet, dil, lipa, rëskun dhe puna. Po a tham kje dhe gjithve po ju sfidoj, gjithve po ju sfidoj, nësa e sa fshatra kemi fol me njerëzit, në fshatra të qënë, shoqatat humanitare në dima, që është gabim. As një ri i fshatit nuk del me punun për 1.000 dinar më ditjen, që një mu i merë 30.000 dinar, që një drejtar, një zëvënës minister a që e ka rogën. E a i zotë një amë fshat atje, rinë dhe knaqet me ndima, ama nuk del me punu për 1.000 dinar. Me sytë e mi kum pa, me vishtë e mi kam dëgju. Edhe në fshatë edhe në qytete, sa e sa tri, sa herë ju kimi gjithë punë, duke na uan ku, ka thonë jam duke e prit një nuse me letra. Haram është ti mi dhonë nuse. Këti është haram mi dhonë nuse. Se kje dhe natën kam jarë mërzi me bo punën që e ka obligim me bo. Kështu vjen shere, kështu vjen zulumi. Sepse ki ka me ndzirë grunë dhe kam i bo zulum, atë ngratën dhe të lishtën ka me qitë me punu, e ki zotë një atrije të shpia ti mate, dhoma të satë mdoja i ka. Po jo a thamë drejtë këtë dhe me plot përgjëtësi, se na du të me ndryshu gjendjen tonë, pa e ndryshu gjendje tonë nuk vjen ndima dhe ndim për kraje Allah të azë dhe gjelë. Ojo të ri, ojo të ri, përvel një kratë, kap një punën seriosisht, filoni mu bo domaqinat mirë, ju jeni ardhëmëria e kësoj shoqërie, nëse ju bojeni ajlaza, si kini me eduku, si kini marë si mu, e vlatë të juf, si kini mu bo babalar, si kini mu bo bashkëshort, kurse kime pos obligim me që ka fshatën e bukës shpirtonde, a gjithë jetës me sadaka dhe zeqat kime që jetën, e ki haram me manat sadaka, e ki haram me dhonat zeqat, edhe juve, vlezërve që Allah ju ka dhonë pasuri, pasunikve ju thamë, është haram dhe nuk lejot këtimve njerëzve me ju dhonë sadaka dhe zëqat. Me plët përgjithsi e thamë këtë. Sepse duhet sadaka dhe zëqatin me dhonë në vendi ku kom një apo ma shumë hajrin njerëzit. Bleja një kerë, bleja një kacin, qka du ishbani, qiten e të punon, ama mos e bajna i lasë, mos e ndihma të keqen. Allah na përmisoft, në dhashtë mirët e dënjohës dhe hiretit, në e qërë syrë të badet dhe zemrës, dhe e pasurof çdo nevojtar dhe çdo të varfër, walhamdulillahi rabbil alamin.